Nisja e vettingut në drejtësi në mars të 2018-s pasoi me vakanca të rëndësishme në sistem, por në të njëjtën kohë për shkak të parashikimeve ligjore, dhjetra gjyqtare e prokuror të shkarkuar nga shkalla e parë e vettingut u paguan për muaj me radhë në masën 75% të pagës së tyre, edhe pse nuk jepnin më asnjë kontribut për sistemin. Në raportin vjetor, Këshilli Lartë Gjyqësor Qeveria Gjyqtarëve ka përllogaritur se që prej fillimit të procesit të vettingut deri në 31 dhjetor 2023, 137 gjyqtarë u shkarkuan nga shkalla e parë dhe u paguan në pritje të një vendimi të formës së prerë. Pagesat kapin shifrën e 614.8 milion lekëve, 17 milion të paguara vetëm gjatë vitit 2023. Ndërkohë aktualisht janë 73 gjyqtarë me vendimarrje nga KPK-ja për shkarkim nga detyra, të cilët përfitojnë njëkohësisht sipas ligjit 75% të pagës. Një situatë e tillë përllogaritet me një efekt financiar prej 194.5 milion lekësh. Por fatura financiare e shkarkimeve nga vettingu rritet, duke marrë parasysh se të njëjtat pagesa janë bërë edhe për prokurorët e shkarkuar nga shkalla e parë, por ndryshe nga KLG, Këshilli Lartë i Prokurorisë, në raportin vjetor nuk ka dalë me një tregues për pagesat financiare të këtij lloji.